kota është një vit e gjysëm që mirëm me këtë sport, edhe pse kom pas një pauzë të shkurtër, po që është një prej sporteve që më ka ardhur shumë spontanisht në jetën time dhe ka përmbush një hapësirë tepër të madhe, edhe është shumë më shumë se sport, është lifestyle, më thon. Ka qenë e vështirë në fillim për ty, si kanë qenë ato emocionet, adrenalina në fillim? Fillimisht është pak më e vështirë, është pak më e mundëshme derisa ti të mëson logjikën e sportit, se ky është sport i cili funksionon shumë me logjikë, edhe jo me forcë fizike, edhe na jemi mësuar shumë instiktet tona me luftu erën, se na kryesisht sporti jonë ka të bëjë me erë. Kështu që derisa të vjen në pjesën kur ti e din që forca jote nuk ka të bëjë kur zhohet këto, duhet logjik, është pak e vështirë. Po momentin që ti e mëson, masnjë kjo është vetëm praktikë dhe i duhet kohë për me mri në perfekcion, cilën unë halon nuk e kom arrit, po që fal trajnerit ton të nderuam, sigurisht që do ta arrijmë edhe na. Valmira, për ty kur ka fillu ky sport, këtë dashuria për këtë sport? Klubit ju kom bashkangjit para 4 vjetëve. Prej atëherë jam studente e fanolit edhe vazhdimisht mundohemi për me arrit në perfekcion, që tha Liseta, edhe jemi të trajnu ende. Tash jam afër licencimit, po pajtohem me ato që tha Liseta më herët që paraglajdi është si mënyrë e jetumit edhe në ta më nëshme gjithë knatësi, të ushtru edhe të fluturu. Sa i përket adrenalinës, fillim mund tjetë, po mas në ne, unë e kumë vazhdu sportin për shkak qëtësis që më ka dhuru, dhe kjo është një mënyrë për me balancu jetën. Ajmir? Unë kom që 2 vite që mbjera me këtë sport aktiv, po e trajnerit, instruktorit Fanuel Shala, që e falen dhere shumë, nuk ka hezitu kërë, dhe më thonë, ku konë gjithë të në konë, ropa meje, ka kina ushtru, kina shku në përgara gjithë më bashkë, jenë të trajnime, jenë akonë gjithë kohën të më thonë aktiv. Po kjo sport të më thonë e ka një disiplinë, e dënë qëtësinë. Nëse nuk e ki qëtësinë paraglajt, nuk më nërë kur me pasë sukses me parashutë. Kjo është të më thonë që më pëlqenë të kjo, edhe normal që dënë kohë. Për me pasë sukses, dënë kohë, ushtrimet gjatë gjithë kohës, mos më nëllë kur, për me pasë një sukses me ta. Se regullat e këti sportit, regoj që duhet edhe ushtrime më intenzive. Si shkon shemull një orë me studentët të? Po sigurisht regullat janë që studentët kur vinë aty duhet me umësu me erën, se kushtet meteorologjike janë faktori bazë për gjithë këtë sport. Dhe duhet njëftohen pa tjetër me kushtet, me mënyrën e levizis të reve, era, forësia e saj, dhe duhet më mësu që gjithmonë nuk do me thapë se delti me flyturu dhe duhet pa tjetër me flyturu. Ti më nësh me dalë natyrë, me shiju, po momentin që s'ki kushte, nuk duhet me sfidu vetën me natyrë. Jënë kushtet e limitune dhe në qëfar mase më nësh me dalë në flyturim edhe më nësh me shiju flyturim.